i shkreu i bia serbe dhe lëvizje socialista Aleksandr Vulin pas vendimin nga qeveria e Kosovës për të regjistruar tokën e manastirit të Deçanit, si pas ti me urdrin e Quintit, ka shtruar pyetjen se po mendojnë se nuk kuptojmë dhe jemi të marrë për lojrat e tyre. Quinti triumfoi ndaj Kurtit pas 8 viteve të vendimit të gjykatës kushtetuese të Kosovës, që toka që i takonte manastirit të Deçanit me shekuj të regjistrohet nga agjencia kadastrale dhe pas kësaj fitore nga Quinti, ata do të kërkojnë nga Beogradi të bëjë diçka në rikthim, po këtë për 8 ditë për të qetësuar Kurtin e hidhëruar dhe shqiptarët e lënduar, potencoi Vuli në faqen e partisë së vet. Ai theksoi se nuk është sekret se serbët nuk janë të përkëdhelurit e BE-s dhe mendojnë se nuk jemi të vlefshëm për respektin dhe vëmendjen e tyre. Për mua nuk mbetet sekret pse mendojnë se ne jemi më pak të mençur dhe nuk kuptojmë lojrat e tyre poshtëruese dhe të marra. Serb, çfarë nuk keni të qartë? Theksoi Vulin. Kujtojmë sa i vazhdimisht ka dalë me idenë se Perëndimi po lejon krijimin e Shqipërisë së Madhe. Prandaj serbët duhet të mbështesin idenë e botës serbe, që nuk është asgjë po Serbia e Madhe. Vetëm krijimi i botës serbe dhe udhëheqja e politikës së guximshme dhe të pavarur serbe mund të ndalojë zgjerimin e Shqipërisë së Madhe, ka deklaruar Vulin, i shkreu e Agjencisë Informative të Serbisë dhe themeluesi i Lëvizjes Socialiste. Ai ka vlerësuar se Shqipëria e Madhe nuk do të ndalohet nga alianca e NATO-s që e krijoi vetë dhe serbët e Kosovës nuk do t'i ruaj BE-ja, që është përfshir vetë në dëbimin e tyre.